Në kuadër të javës së 23 në stadiumin e qytetit në Tetov u përballen dy skuadra tetovare, Renova dhe Teteksi. Pas një loje shumë të mirë fitues doli skuadra e Renovës me rezultatin 3-1. Por ekipin e Renovës shënuan Emini në minutën e 37 nga penaltia, Argjend Gafuri në minutën e 68 dhe 77, kurse golin e vetëm për Teteksin e shënoi Filip Petkovski në minutën e 48. Ndeshja në Tetov është ndjekur nga më shumë se 500 tifoz, të cilët në fund u ndanë të kënaqur nga rezultati përfundimtar. Po ashtu vlen të theksojmë se dy ekipet luajtën një ndeshje mjaft korrekte. Me këto 3 pikë Renova ka arkëtuar 34 pikë dhe rrugton drejt kreut të tabelës. Teteksi nga ana tjetër ngelet në fund të tabelës. Ekipi i Shkëndijës në ndeshjen e sotme ndaj Sileksit ka shënuar fitore me rezultat 3-0. Golat për ekipin e Shkëndijës i kanë shënuar Ejupi, Demiri dhe Shaqiri. Ekipi i tjetër, Drita nga Bogovina, ka shënuar fitore në transfertën e Kërçov ndaj ekipit të Napredokut me rezultat 1-2. Golat për Dritën i shënuan Nuhiu dhe Barac.